zonë veror, strukturat e hoteliere janë hapur që në muajin, janë përgatitur që në muajin shkurt mars, domethënë ato që s'kan qenë të hapura gjatë gjithë vitit. Sezoni zyrtarisht dhe formalisht dhe realisht domethënë ka filluar. Prisim që muaji maj do ishte më i fortë, domethënë. Por numra tregojnë se as 20% e kapacitetit të hoteleve domethënë nuk janë mbushur. E sigurt është që 2023 do jetë nga vitet përse i përket numrit të turistëve që do vizitojnë Bregdetin e Durrësit, po gjithë Shqipërisë, do jetë më i madhi i të gjithë viteve. Kjo mbështetur në kërkesat që tur operatorët europian, por edhe kompanitë e vendeve të rajonit kanë treguar një interes shumë të shtuar në krahasim me vitet e tjera, domethënë mendoj që kërkesa është më e madhe se ajo që ofrojmë ne, domethënë Shqipëria ende ka nevojë për më shumë shtretër për të mikpritur turistë tuaj, turistë vendeve të huaj. Ky sezon ka filluar për momentin është i qetë. Është i qetë për arsye sepse hapjen e sezonit në Shqipëri e bëjnë turistët e huaj. Pra, ne dim shumë mirë që turistët e parë që vinë në, po themi, në maj dhe në fillimin e qershorit janë turistët nordik, polak, që janë ato që vinë para të Shqipërisë. Në duke qenë se prurjet kanë qenë pakta dhe kanë filluar me pakicë, mund të them që është një fillim sezoni i qetë, por që nuk është se do vazhdoj kështu, sepse nga java para qershorit, po themi që hotelet do mbushen me kapacitet plot me prurjet që do kemi nga turistët e huaj që do vinë këtë vit. Duke marrë edhe parasysh, po themi, informacionet që kemi marrë nga agjencitë e huaja, shitjet kanë qenë më mirë se sa viti kaluar, për çdo treg, qoftë për tregun polak. Në datën 31 mars ne morëm një raport nga agjencitë bashkëpunëtore që punojmë në Poloni dhe na thanë që shitjet kanë qenë dy herë më të larta se të njëjtën periudhë se viti i kaluar. Po ashtu kemi marrë një raport nga agjencitë që punojnë me turistët gjerman që thanë që për turistët gjerman shitjet janë pesëfishuar këtë vit. Pra, duke marrë këto shifra parasysh, besoj që ky sezon do jetë pak më mirë se sa vjet. Sezoni ka filluar pak më herët këtë vit dhe ndihemi goxha të privilegjuar me pjesën e Kentelës, të cilën e kemi kryesisht nga Gjermania, por dhe klientët tanë nga Kosova, Maqedonia, klientët që tashmë i kemi prej vitesh. Na kanë zgjedhur për të kaluar disa ditë pushimi tek Djama Resort, por normalisht është akoma herët për të nisur fikë sezonin veror dhe për të parë apo për të bërë një parashikim për ecurinë e këtij sezoni. Normalisht tashmë ashtu siç dihet, muaj maj, prill janë ende më të forta pjesa e fundjavave. Fatin ton të mirë, domethënë ne kemi aeroportin afër dhe turisti sigurisht që e ka prioritet, domethënë në momentin që do të prenotoj një hotel, do të jesh shumë interesuar për distancën që ka nga aeroporti. Nëse kjo distancë kalon më shumë se 60 minuta, atëherë ai nuk ka zgjedhur destinacionin e dur dhe është diçka që e pengon turistin për të frekuentuar. Dhe mendoj që jemi me fat plus që investimet në Durrës për hir të së vërtetë do ta themin që janë goxha serioze, janë investime bashkohore, struktura të akomoduar, të ndërtuar bukur, dhe mendoj që plus që plazhi dhe ne kemi një fat tjetër që po bëjmë disa vite që po frekuentohemi nga turist të këtij niveli, domethënë europian, dhe çdo vit përmirësohemi dhe kjo na ka bërë që të jetë një destinacion i pëlqyeshëm Durrësi. Dhe mendoj edhe për shumë vite të tjera Durrësi do jetë top destinacion për sa i përket Bregdetit shqiptar. Besoj që turistët e huaj i kanë dhënë një shtys shumë të madhe turizmit në Shqipëri, duke parë edhe hotelet e reja që po ndërtohen çdo vit. Pra, ne po e vëmë re që në paktën qytetin e Durrësit çdo vit, çdo sezon ndërtohen nga 2 ose 3 hotelet e reja që janë dhe hotele goxha të mëdha, dhe kjo vjen si pasojë e kërkesës të lartë për turizëm në qytetin e Durrësit.
problematika kryesore për bizneset është fuqia e punëtorëve, e cila është një pikë dhe një problematikë që prek çdo biznes, jo vetëm në fushën e turizmit, mendoj, por dhe më gjërë. Dhe mendoj se kjo do jetë edhe problematika kryesore edhe për këtë sezon veror dhe për këtë vit. Edhe ajo që e pason e dyta në radhë është profesionalizmi në pikat e caktuara për pjesën e turizmit, si që janë shkollat profesionale, ofrimi i kurseve profesionale për personat të cilët janë të interesuar dhe për të dhënë pse jo një shërbim me standard. Po, problematika e vetme dhe kryesore që mendoj unë është pjesa e fuqisë punëtore, që është një, po themi, është një problem që çdo vit po agravon më shumë dhe kjo mendoj që e vetmja zgjidhje që në turizëm mos kemi këtë problem, nuk është zgjidhje edhe të marrim punëtor nga jashtë Shqipërisë, pavarësisht se ti një punëtor nga jashtë mund ta paguash më shumë, po ti nuk e din se çfarë merr, sepse normalisht ai mund të jetë një punëtor që ndoshta nuk është as profesionist, por ti vetëm i den që e ke marrë nga jashtë dhe ke prishmëri shumë të larta. Unë deri tani pak në hotelin ton nuk kemi punësuar asnjë tuaj. Unë preferoj që ato rroga ose pagat unë t'i jap familjeve shqiptare. Preferoj të paguaj më shumë punëtorët shqiptar sesa të marr punëtor nga jashtë. Dhe shumë hotele kanë gjetur një mënyrë zgjidhje me punëtorët e huaj, por gjithsecili bën ato zgjedhjet e veta. Në krahasim me një vit më parë, si vjet vështirësitë për të siguruar punonjës janë edhe më të mëdha. Sigurisht kur flasim për punojës, e thoni, është pjesa zëri më e rëndësishëm i të gjithë hotelit, pasi në momentin që ti mund ta kesh strukturën shumë të mirë, mund të ofrosh facilitete nga më të ndryshme, në momentin që ti çedon te pjesa e shërbimit, atëherë ti s'ke asnjë gjë. Njerëzit që vijnë këtu duan mikpritje, duan ngrohtësi, duan shërbim, duan të gjitha, dhe në momentin që mungon prandaj që zëri punëtor, i fuqisë punëtore është shumë i rëndësishëm. Për shembull, shumë persona që punësojnë turizëm, mbasi mbaron sezoni shtator, paktën 50% e stafit ngelen pa punë sepse edhe hotelet përgjysmohet puna dhe këto janë detyruar që të kërkojnë një vend tjetër pune për të shtyr dimrin. Por edhe duke qenë se po themi punojësit kanë nevojë që të punojnë gjatë gjithë muajve të vitit, në 12 muaj të vitit, dhe kjo i shtyn ato që mos punojnë në sektorin e turizmit, punojnë në pozicione tjera pune që janë më të sigurt dhe kanë një, po themi, një stabilitet. Por duke kohët e fundit, hotelet e Durrësit kanë filluar që po rrin hapur dhe po punojnë dhe gjatë dimrit, dhe kjo do ta ndihmojë, po themi, turizmin që të krijojë stabilitet për vende pune në turizëm, që të shifet si një profesion turizmi. Pra, deri tani në Durrës, turizmi është pasi si një punë sezonale. Mi fjalë janë pakët personat që punojnë në turizëm, po themi gjatë gjithë vitit. Dhe për këtë arsye, kjo ka ndikuar edhe te pjesa që gjithë hotelet vuajnë për gjithë staf në muajt e verës, për gjithë fuqinë punëtore dhe detyrohen dhe të marrin dhe punëtor nga jashtë. Që të fitosh lek nga tetori deri në fillim të majit, është vetëm mënyra është të mbash mbyllur, domethënë në momentin që këto struktura janë të hapura, këto vetëm shpenzojnë ose duan të punojnë jo më një fund javë me 20-30% e kapacitetit, është e pamjaftueshme, totalisht e pamjaftueshme për të mbuluar shpenzimet që ka struktura për pagesa punojësish, për taksa, për gjithçka, domethënë është më mirë të mbyllen sesa të rrinë të hapur, sepse është me kosto, domethënë që të cilët numri i turistëve që frekuentojnë gjatë jashtë sezonit turistik, domethënë është i pamjaftueshëm për të përballuar financiarisht shpenzimet që ka struktura. Dhe një nga arsyet kryesore që më e mëpër është sepse unë mbaj gati 30% e punojësve të cilët i kam në sezon, duke ditur që sezoni tjetër vjen shpejt dhe nëse do t'i largoj nuk i gjej dot. Dhe një nga arsyet 30-40% e punojësve të cilët punojnë me mua gjatë verës, duan të jenë një bërthamë e fortë, e cila më bën mua që të siguroj shërbimet e dhura në bazë të kontratave që kam me tur operatorët e huaj apo klientët individual që mund vinë në hotelet tona. We really enjoy coming here to see the beaches in Durrës or the south to Zaranda or even the we've driven, you know, through the north of the country into Kosovo a few times as well to Tripoja and find it all quite a beautiful place. And we definitely will come back. I would say that
originally when we first started coming about 10 years ago, it was significantly cheaper than to some of the other European destinations like Spain and Greece perhaps, whereas now it's the same price. So, I mean, flights are getting more expensive everywhere. And this is a school holiday in England, so it's very expensive to fly here. But generally speaking, I would say like buying food and accommodation is going to be a similar price to Spain and Greece and other destinations. So it's no longer a cheaper option. Ne dim që kur diskutojmë për hotelet, patjetër që shërbimet dhe facilitetet që afron hoteli ndaj klientit, domethënë janë shumë, domethënë se shumë primare për ecurinë, për vazhdimsinë e këtij lloji biznesi. Nuk e dinë, e mbani mend vitin që kaloi, u thashë që Fafa Premium ku jemi tani, do të ketë një spa, domethënë bashkohore dhe ja ku e kemi, domethënë tani po vin pas një viti dhe spa-ja është në funksion. Është një me sipërfaqe mbi 1000 metra katror. Me të gjithë kemi risi e resh, përveç kemi dhe këtu mbrapa mesh dhe pishina vetëm për fëmijë, e dedikuar vetëm për fëmijë. Kemi për të rritur, kemi dhe jacuzzin, domethënë, por ajo që nuk e kishin te Grand Blue Fafa, hotelet e tjera, e kemi te Fafa Premium, domethënë është risia që me thënësi si janë normat e Bashkimit Evropian për këtë lloj pishinash. Edhe kemi një risi plus që çdo vit mendojmë që klientët që vinë pranë hoteleve tona të kenë sa më shumë argëtime, se nuk është problemi se detë rër edhe dhoma kanë gjithë, por duhet që klientët u cilët prekin hoteleve tona duhet patjetër që të jetë pjesa argëtuesme që është shumë e rëndësishme dhe besoj që jemi fokusuar fort aty dhe çdo vit do vim duke u përmirësuar sepse e dim që turisti do të argëtohet, do të kalojë sa më bukur. Dhe bukur kalohet jo vetëm me detin, rërën dhe dhomën, por edhe facilitetet, pjesën argëtuese që t'i afrohen për klientin përreth hotelit. Risia që kemi për këtë vit, për këtë sezon veror, është që hoteli i ri, i cili ndodhet pas nesh, do të funksionojë me kapacitet të plot, 69 dhoma në deluxe. Dhe normalisht pasaj mbetet dhe pjesa e biletave me të cilat ne kemi funksionuar dhe kemi ofruar shërbimin tonë të akomodimit e klientët tanë për po thuajse 7 vite. Ne të ndritën në çdo vit mundohemi të përmirësojmë gjëja që Mikael, ajo që unë e kam parim me veten time dhe me stafin tim është rritja e cilësisë shërbimit. Mikael, për mu kjo është gjëja më e rëndësishme për një turist kur vjen qoftë në hotelin tim, qoftë Shqipëri, sepse është shumë e rëndësishme që ai të ndihet mirë, të ndihet respektuar, të ndihet i lumtur kur vjen në Shqipëri dhe aq më tepër këtu në hotelin tonë dhe ne mundohemi që investimet më të ne bëjmë të pjesa e shërbimeve. Pra, unë mundohem që çdo vit të arrim të rrisim sa më shumë pjesën e cilësisë së shërbimit dhe kjo është e demonstrojnë dhe po them dhe review-t e mira që kemi marrë së fundmi në për website-et ndryshme që janë apo sa fat për klientët që mund të bëjnë review-t e tyre në Booking, TripAdvisor. Lëvizja e lirë e qytetarëve të shqiptarëve të Kosovës sigurisht do ndikojë te hotelet tona, por mendoj që 10%, pasi do ta themi që ata pjesën e patriotizmit e kanë më të theksuar edhe se ne. Këtë e treguan në kohën e pandemisë, të cilët domethënë fal edhe politikave shumë mira të qeverisë që i lejohet lëvizje lirshëm dhe ne megjithmonë nuk punuam domethënë kapacitet 100%, por ata kanë qenë qytetarët që ndikuan që ne nuk, domethënë industria nuk u frenua, por vazhdoi në normalitet. Durrësi, po themi, ka një lloj kombinimi që po them që e mban Durrësin gjallë. Atëherë gjatë sezonit dimrit në Durrës vizitohen po themi çdo fundjavë po themi pushues 2-3 ditor, por që mbajnë hotelet e Durrësit gjallë, të cilët janë turistë nga Kosova.
Pra, Durrësi po mos ishin turistët nga Kosova, Durrësi për mendimin tim 80% e hotelëve Durrësit ndimër do mbyllnin për këtë arsye sepse turizmi në Durrës gjatë muajve dimrit është me turist huaj, po themi shumë i pakët ose po thuajse zero.